Mbrojtje është një gjë, është një gjë shumë meterike kështu. Çfarë do thotë mbrojtje? Cilat janë veprimet e mosveprimet e tij? Si cilat janë mbrojtje? Mosveprimet që sa arreston zotëri. Nuk e arreston zotëri. Asnjë policë nuk e kap atë, sa është ministri i policisë nuk kap. Jo të jetë vllai i tij, po kushdo qoftë, pa një urdhër ndërkombëtar kërkimi.